Përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët te një video breaking. Mirë se erdhët, shqipe, te një lojë që quhet Get Strong for Brainrots. Është një lojë, shqipe, që unë e kum lu ma herët shtë, jo ma herët, po pak ma më, po më duket pa një jova dy. Edhe si që peshini e kam 113.000 power, edhe i bjen që jam dikon të bota e fundit, që nuk ko më vesh me mund me shku me këshyrë, që më falni pak, me shku me këshyrë nëse u ardh naj brainrot e ri, jo naj brainrot e ri, më falni, po naj botë e ri, sepse jam në botën e fundit. Edhe si shpeshini muj me konë një pej playera më të mirë të kësaj lojës. Edhe shqipe, mua për që to Easter Climb Climb. Si kjo si t'jep 2x power, edhe ma ka bo mua këto 226.306, edhe 308 tani. Si që shpeshini ja ka një bu ma të forta. Por na mujna këto i kry shumë shpejt. Edhe mu më duket shumë e lehtë, që kjo është e fundit. Nuk e di pse se ka 2.6 billion. Një coming soon, si që po shihni, shqipe, jam të bota e fundit. Edhe nuk ka as të një ancient, përveç i tima. Edhe ka Duki, i keq. Këtë që, oh, jo, që 5.1 billion. Që kjo është më i mirë? Ama ta shqipe kam na morë dikon, po bak jam një minut me shku dhe atje. Ka Strawberry Elephant. Në ujtë me kam marrë shqipe në Steal Brainrot. Edhe shqipe, nëse dëni me bo video më shumë Steal Brainrot, komentoni, edhe bëni të arrin në 60 subscribe, jena shumë gatë. Edhe si që thash, ka, vlo, halo, se erdhëm. Se një minut jam nis. Okej. Let's go! Edhe si të përshini, shqipe, jo thash që i kam ose jam një prej playera më të mirë, edhe shqipe, po du m'ju kallzu diçka në qitë loj, kur të bëshin një brainrot upgrade, si për shembull ai brainroti ti bën 3.2 CD. Edhe kur si për shembull tash del pi loje se nuk luhet mo, edhe hin apet. Edhe kur vjen në lojë me kështu stop orë ti bën qaj brainrot që ke 3.2 CD, ti bën fix 1.0 CD ose në fix 1 CD. Ti i bjen maksimumi i kësaj lojes si ti bën për sekund është 1 CD. Nuk mund është me rrit më shumë. Si për shembull edhe që tash to e bëj 10 ose 50 CD. Po përsëri kthehet në 1 CD. Këtë që na nuk harxojna pare më shumë, veç e lojna në 1.7 CD. Edhe besoj si Qëne, a besoj si veç ka një CD po më bën, a atje po qet 1.7. Qëne, 14.1, 15.1, 16.1. Që i bjen që ashtu që që thash. $3,000. Ready? Që është e fundi, shqipe? Happy Banana Cat. What the heck, shqipe, që kjo është meme? Nëse veshini. Që kjo meme del shumë në për TikTok. Është e famshme, po du me thonë. Kam na i sen, e kam bazën në 3 kat. Kjo video, shqipe, nuk u kon në i sen gjyrë, nëse edhe nuk e dini që jam të bote tret. Edhe po të bojnë atë teleport të bota por. Gja, ah, që Easter steal. The heck? Okej, që je, janë dhe vez shtë i për Easter update. Që Easter update është si për një fest, këna, nuk e di vesh për diçka është. Një fest e, nuk e di që los feje, e veç e di që është për diçka, është e di kërë lloj drejt në gazu, për janë dë vezë që ju kështë të kallzu. Ja, edhe me që ato, a peshin e shive është Easter ku po shkruan. Unë i kom marrë 25 vezë dhe i tash. Dhe tash nëse i marrë 30, ma jap që to, a peshini? Që pa që qim të më prik. Me të kishim që ako. Që edhe kjo apet? Oh, OG Happy Banana Cat. U du me shkru cat meme. Se banana cat meme u du me shkru. Po nuk ka lidhje. Edhe. Oh my goodness. 20 milion është më mira. Që na i bën neve. What the? Na i bën. So, më na i. Okej. Kujnë atë bota tjetër. Here's candy. Ta e kena botën Frozen, Water, Toxic, Lightning, Glitch edhe Cursed, që është bota e tetë, bota e fundit. Edhe pse e kam qitë që ta që të. Okej, 4 që të, 4.2, 4.4, 4.6, edhe shipe, në qitë loj, si të bësh i kaq pore, veç ki me bli power. Mo tjetër sen s'ki qa bën. Edhe për me bli power shipe, të merr shumë ku. Pra mendoni, për me bo 113.000 power, unë e ku morë një autoclicker. Valloj, ju kallzoj drejt. Autoclicker e ku njohë për një 20 minuta dhe më në fund mi ka po dikun 113.000. Dhe që ne tash? Me anis më po që shtë ka 10 ishte në që? Me prej dikun. Sa mi bjen? Një 11 herë me prek që shtë. 11.000 herë, më falë. Shumë është. Edhe e ku morë një autoclicker, e kom qitë 0.1 milisekund. Edhe nuk e di 0.1, 1.0, nuk e di këto për. Këto sene. Edhe se a mujna më bërë spawn jo. Diamond, lava, ancient, ancient, ancient golden, ancient golden edhe ancient golden. Apet që po shkojna deri në fund. Okej. Si shpeshini shipe, që kë mur është i fort sa krejt, sa muri fundit të botë e por. Edhe halojna dikon as në mes nuk e no. Edhe muri fundit është dikon 2 milion e 360 mijë më duket. Mera që e po. Sa më ka jap më është. Okej. Shqipe, unë e po ta pos një brejna që mi bëj këtë 3.2 CD, më kish bo dhe ma shumë, se këtë më ka qitë shqipe 15 bilion. Si kërmera që e po që shtë, 5 bilion që qiti, 15 bilion më ka qitë. Oh, 18 sekunda. Najde? 10, 9, 8, jo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Që në qipë këtë që ju thash së vest? Që? Majmun, more? Majmuni, mamur, këtë të potin. Po nuk ka lidhje. Oh, më duket janë nisi Easter event. Okej, oh, që këtu pat. 2.6 billion, e sa i bëni 1. Jo, 2.3. Ashtu. Po më nëjse më të mirë, jo. Presë më pak. Shqipe për me ble që kjo që është si Supreme VIP më do këtë. 1500 Robuxa. I bjen dikon, këtu në pare reale, dikon 15 euro. What the fuck? Who the hell is buying that? Unë për veti qipe veç Robuxa hargjej veç nëse bojna content të mirë. Si për shembull marr views më pak më shumë. Oh. Okej. Pa kësaj jam shqipe se nuk po që. Shqipe kisha pas qef në këtë vit mi bo 250 subscriber. Besoj që mujna mi arrit qëllimit. Okej. Që në shqipe i ku marrë 31 vit. Gigantic. What the? Skibidi toilet. Okej. 34 edhe 35. Ka më nëj rezi, jo. E po që këtu. Edhe që ka. Ndo ka si për çdo vend, si për shembull çdo që është mythic. Ka një vezë, si për shembull çdo, që. Lava ka, dragon, kaneloni. Okej, i pas ka marrë dikush si ne, ai jo. Sorry, po them nuk pas ka, ja i pas ka marrë dikush, po dolën. Okej, i kena dikun 40. Besoj që edhe një ka ishte. 43, vëlla. 2x cash. 26 bit. Ah, cash. Ah! Qa më ka jep? Shkojnë atë sell? Në leaderboard. Top time played. A jam morën e shtë? Jo. A ku me me këqyr shqipe? A më një mund të regu? Okej, gjithë të kalojna. O, që? E qysh i shqipe, a bë me dit? Qysh ka bëjnë që ashtu? Jo. Konaj vezë, po. No, që të edhe. Oh, më qa ishtu ka rrëta, mre? A, ka naj spin? Më nduket. Ah! Ka rrëta të të vi kanë qipe për me sjell spini, ishte ashtu mëra vesh. Më ishte karrota, po nuk e di që i pa jep nëjsen mirë ai spinin. Po, i morëm karrotat, nuk e di sa i kem. Për momentin, nuk e di ku ta qet. Okej, edhe një vezë të. Që kjo vezë që i për mërë që ju kalzuva, ka lidhje që ka me lepurush. Me lepra. Kur nuk e di. Ju të regua mërë, nuk e di që ave që për përmenin Easter update. Edhe në çdo lojë gati në Roblox e kam bo admin abuse, s'po di që me thënë. Hajde sa vezi kem. 48 vezë. Që që më ka jep? Okej. Mirë. Për 30 dollar për fitën. Mu heq bashkë kur doshta me sjell spinin. Mo, bre. Okej, shqipe, si që përshini, e kom kryu në këtë loj, veç doshta m'ju kallzu se qa kom marrë. Edhe i kena morë të brainrota. Isha mu ka bo një që do kjo apet. Që e shive, që që thash më herët, që pot. Më herët kenë 1.7 që do që ato. Ah, no, thank you, I'm not giving that. Okay. Edhe, ose hajt ja japi. Yeah, no, s'ka po ta japi. Pra numra? What the hell? Nuk po i bën e shqipe. Glitch u bo. D S N. Qa më me kabre? Qëra shqipe për provoj, nuk ka i bën. Ne bëhet. Nuk, oh, 4 të. Okay. Yes, I'm trying, yes. Allah shqipe s'këm qaj, po. Me murë, mëre. Okej, shqipe, s'këm qaj, po. Kaq ke për këtë video. Shpresoj që ju ka pëlqyer. Nëse po doni po me luaj me brainrota ose video me brainrota, ma shumë, bëni 5 like edhe komentoni çfarë luje se shqipe këtu ka ndol shumë shumë luja, me mira luja me brainrota në Roblox. Edhe bëni like e subscribe që thash më ti arrina 60 subscribe, shihemi në tjera. Bye bye.